Valon Shehu bën deklaratën e papritur. Për pos kërcimeve, konkurentët e sezonit të 7 Dance With Me nuk ngurojnë të tregojnë edhe detaje nga jeta e tyre personale. Një ndër VIP-at e castit këtë vit është dhe Valon Shehu, këngëtari mbrojmën e djeshme ka habitur të gjithë, teksa Rafeu së dikur ka përdorur substanca. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Steroide. Valoni shpjegoi se këtë e bën për të fituar më shumë muskulatur artificiale në formimin e trupit të tij. Si çdo substancë, edhe këto ishin në efektet e tyre anësore. Në rastin e këngëtarit, ato i shtonin atij dëshirën për të pasur sa më shumë marrëdhënie. Sigurisht, kjo deklaratë e tij ka ndezur bisedën në studio ku nuk ka munguar as shakat nga ana e juristë, Ermal Mamaçi. Pyes për një shokun tim, ato pilulat që pi ku blihen si quhen? Ta them pastaj. Ermali e do për vete, jo për shokun. Ndërko, a vazhdon të pishmë, ka thënë Alketa jo. Ke pirë për të ndimuar zhvillimin e muskulaturës dhe pasaj kuptove që është një stimul artificial. Flia 3 orë dhe 3 herë duhet të bëja atë gjën që nuk duhet ta them. E dëgjuam një herë, prandaj pyeta për shokun. Ermali thot, pyes për një shok, por e ka vetë, unë e di. Ndërko, plasin batuta dhe të qeshurat në studio.